Në Shkodër është duke u zbatuar një projekt që ka të bëjë me rehabilitimin e viktimave të trafikimit përmes integrimit dhe punësimit të këtyre personave. Për këtë qëllim, në kuadër të ditës ndërkombëtare të viktimave të trafikimit, në qendër të Shirokës është organizuar një aktivitet sensibilizues që përmbylli edhe fushatën dyavore, organizuar nga qendra Prosperitet me Integritet, Shërbimi Social, Bashkia Shkodër dhe Drejtoria Vendore e Policisë së Shkodrës. Vetëm për vitin 2020 në qarkun e Shkodrës, sipas psikologut Fation Taipi, janë identifikuar 12 viktima të trafikimit, ndërko për vitin 2021 deri tani janë identifikuar 5 viktima. Patjetër, organizatat e shoqërisë civile janë detyruar që të bashkëpunojnë me si me shërbimin social shtetënor, po edhe me shërbimin social të bashkisë Shkodër dhe faktikisht për integrimin e viktimave të trafikimit. Vetëm për vitin 2020 janë identifikuar 12 viktima në qarkun e Shkodrës, ndërkohë që për 2021 janë 5 viktima të trafikimit. Engeleta Lace, drejtoreshe e qendrës Prosperitet me Integritet, shprehet se simboli i kësaj dite është zemra blu, e cila përfaqëson trishtimin e atyre që trafikohen, duke na kujtuar zemrën e ftohtë të atyre që blejnë dhe shesin qenet njerëzore. Si trafikimi i qenieve njerëzore nuk njihet më si shfrytëzimi seksual, por si modern slavery, që është sklavëri moderne, sepse përfshin shumë detaje. Përveç shfrytëzimit seksual, kemi shfrytëzimin e fëmijëve në punë të detyruar, grabitjen e fëmijëve për të vjel organet dhe për të shitur organet. Pra është më kompleks dhe është shumë i vështirë puna për këtë problem social. Gjatë aktivitetit ishin të shumta mesazhet kushtuar protagonistëve të kësaj fushate, duke ju treguar se sa vlerë dhe rëndësi kishte angazhimi i tyre dhe për të konfirmuar mbështetjen e të gjithëve. Në qendër të Shirokës, organizatorët shpërndan për qytetarët edhe broshura me mbishkrime ndal trafikimit.